ju rivem në DNI që ky proces i testimit i iniciuar nga Ministri i Shëndetësisë dhe i mbështetur vetëm nga disa puthadorës të tij, është i konsideruar i pavend, i kundraliqëm dhe denigrues për grupet e interesit që janë mjekët, infermierët, laborantët mjekësor, teknicienët e imazhërisë dhe kundër tij janë shprehur dhe Komisioni për Shëndetësinë, kërkuar zyrtarisht edhe nga avokati i popullit që Ministria e Shëndetësisë të tërhiqet nga kjo nismë antiligjore, sepse të cënon të drejtat e njeriu dhe lirit themelore të ti, nuk kërkojmë asgjë më tepër se zbatimi i ligjeve të vendit dhe të drejtat e njeriu, duke ndikuar që Zoti Ilir Breqe, ministri i shëndetësisë, të tërhiqet nga nisma e tij plotësisht antiligjore dhe denigruese, ndaj bluzave të bardha si një nismë lënduese ndaj mirë funksionimit të vetë sistemit shëndetësor publik në tërësi. Se gjithë kjo nisë, për cilat janë arsyet dhe ku janë problemet në cilat ekzistojnë? Nuk e di se kë model ka marrë, nuk e di në çfarë vendi afrikan, por nuk është ky modeli i testimeve masive nga institucione që nuk kanë tagër ligjor. Infermierët sot po i denigrojnë me këtë testim të jashtë ligjshëm. Testet që janë hartuar nuk janë hartuar nga grupe pune, po janë hartuar nga njerëz militant. Prandaj i bëj thirrje Zotit Ilir Breqa, ministrit të shëndetësisë, që ta pezulloj këtë, sepse kjo është një gjë denigruese për ne të gjithë. Gjendjen e tyre të punës ku evidentuan në fakt pritës vërtetës disa probleme, siç është ajo e hyrjes